Sheshi përpara galerisë së arteve për pak javë do të rikthehet në një pikë referimi për kulturën dhe atraksionet artistike në Tiranë. Instalacioni i quajtur Reja, që shihni në pamje, ka nisur të vendoset përpara galerisë, ndërsa i përket artistit japonez Sou Fujimoto, e cila para mbërritjes në Tiranë ka qenë vendosur në Londër. Për kreun e bashkisë së kryeqytetit Erion Veliaj, ekspozimi i artit për publikun e bën atë më të dashur dhe më civil në raport me qytetin. Vjen shumë mirë që në një ditë me re, instalacionin që prezantojmë sot quhet Reja, edhe në fakt është një metaforë edhe e motit, por mbi të gjitha është një kryevepër botërore e cila transferohet në Tiranë, e huazuar nga Galeria Serpentine në Londër. Në pamundësi për të quar gjithë Tiranën në Londër, në fakt po sjellim një pjesë të Londrës në Tiranë. Unë besoj që artin publik e bën dhe publikun më dashur, e bën dhe publikun më civil, e bën dhe publikun më të mirësjellët, dhe besoj që Tirana e ëndrave tona dhe Tirana e këtij mandati do të jetë një Tiranë që në hapësirat e veta publike shumon artin modern. Instalacioni Reja ka një sipërfaqe rreth 541 metër katror dhe lartësia maksimale shkon deri në 7 metra, ndërsa inaugurimi dhe hapja për publikun do të bëhet në pranverë.